në mënyrë absolute. Për shumë gjëra. E para ne të gjithë, kush më pak e kush më shumë, nuk dim sa që duhet për Sanxhak. Nuk dim sa që duhet. E dyta, unë të shim Mosova që qenë ka 8.000 km² Sanxhaku. Është gjë e bukur shumë. Kjo më sjell pranë edhe Çamrin. Pak a shumë Çamria është e tillë, po të marrim Epirin, si është 10 kilometra afërsisht sa Kosova. Dhe shoh dhe ose heq paralelin ndërmjet Sanxhakut dhe Çamërisë sotme atje, jo ne Çamve që jemi këtu, që kemi pësuar genocid, siç ka pësuar Kosova, që fatmirësisht i qëndroi bota dhe Amerika pranë dhe u kthyen. Ne ju e dini që në 44, 45, gjithë Çamrit musliman u ashtu, po nuk ka rëndësi feja, domethënë është fakt Çamrit musliman. Është ajo fjala që e tha zotria, që tha ne shqiptarët me pashkovasin jemi. Feja e shqiptarët është shqiptaria. Atje në Çamëri sot, si dhe në Sanxhak nuk në Novi Pazar, domethënë ata janë shqiptar, flasin shqip si ne, kanë gjak shqiptar si ne, por janë të shtypur, kanë një represion të jashtëzakonshëm nga shteti grek. E njëjta situatë si dhe në Sanxhak, që ne dim pak gjë për të, jo thash, nuk dim që në të hapësirë sa shqiptar ka Amina, sa shqiptar ka, sa e flasin, ka të fshehur si qamë disa, ose mira qamë ortodoks në Çamëri që shqipen e flasin vetëm brenda familjes, vetëm brenda fisit. Nuk e flasin në ambiente sociale. Nuk bëhet fjalë për shkolla, pastaj në gjuhën shqipe. Domethënë këto ne nuk i dim. Prandaj prapë u tha bukur këtu nga një shok, këtu nga një mik, nga një koleg, që ti je si një qëri. Por ti duhet shumohesh, ti duhet domethënë të bëjnë qindra mira qëri që ta drejtsojnë çështjen e shqiptarëve të Sanxhakut. Kjo është, prandaj për këtë arsye ti do një mbështetje të jashtëzakonshme. Jo thjesht të shtetit shqiptar dhe të shtetit Kosovës, edhe shqiptarëve të Maqedonisë. Ti do dhe nga ne këtu, në çdo drejtim, kush ka mundësi dhe financiarisht, që ti mos mbetesh në 4 veta, po të bëjnë 400. Se unë kam dhe një kujtim që nuk dua ta humbë me ju. Kam një kujtim nga Vlora, nga Panajri, që jam pjesëmarrësi gjithë panajreve të librit në mbar hapësirën etnike me Çamërinë, kudo. Më kanë ardhur në Vlorë një lexues, një djalosh i ri që studion në Turqi tani, më ka lexuar pjesën të gjithë librat e mi. Edhe është student në Turqi. Më thotë që kam në muhabete që bëjmë kështu, më thotë që ka dhe shok që studiojnë Turqi nga Sanxhaku. Po mirë, flasin shqipe, thashun? Nuk flasin shqipe. Më dëgjoj mua tash që ndodh. Në një panajir të Vlorës, më vjen ky prapë, më sjell një grup 3-4 a 5 djem të ri të Sanxhakut me baban, me njeriun e tyre. Edhe u gëzova dhe i fola, unë ja kështu siç po flas këtu. Por i thash, a flisni shqipe jo apo jo? Tash folni shqip mëse jeni shqiptari, thash. Heshtëm kështu. Pak kalu as punë sekonda shfoli babaj, të gjithë flasim shqipta, po kanë frikë të flasin. Kjo është dhimbja, kjo është paralelja që është edhe në Çamëri sot, që të gjithë flasin shqip. Prandaj ne si shqiptar me zemër jemi pranë teje, po duhet fuqishëm shteti, duhet fuqishëm Kosova, Çamëria, se Lugina është ndryshe. Lugina ka një vedije të lartë kombëtare. Kurse atje nuk e di, shumë shqiptarë atje hiqen bosnjak. Kjo është e dhimbshme, janë shqiptar. Këtu duhet luftuar. Shumë shqiptar ortodoks Çam, që flasin shqip si unë, si ti. Më kupton? Ati hiqen si grek ose heshtin, kanë frikë. Këto janë dhimbjet tona, këto janë ajo mungesa, ajo pafuqishmërisë. Po dash të Zoti. Edhe Maqedoni. Maqedoni është tjetër gjë. Është në rasti i manastirit, rasti i Rekës. Janë tjera gjëra. Është tjetër gjë, mos është tjetër gjë Reka. Ajo është politika, Marcel, është politika slave që sile, se unë kam qenë atje. Por, do më thënë, mos hymë kështu, shkurtimisht desha të thoja këtë. Jo vetëm në shtetet,
e Shqipërisë të Kosovës dhe elementi jashtëzakonisht të fuqishëm i shqiptarëve në Maqedoni. Por edhe element fuqishëm, biznesmen, krijues, shkrimtar të ndjen pranë edhe Sanxhagut që të ndizet shpejt o Sanxhaku se janë shqiptar, të shprehen dhe ata që si bosnjak të shprehen e thonë që janë shqiptar. Po kjo punë duhet bërë dhe në Çamri me shtetin e Shqipërisë, duhet ngrihet zëri se ata janë shqiptar dhe atje. Më dhëmë, që të themë, u bëfsh nga një qeri, u bëfsh 1000, e ndriçofsh gjithë Sanxhaku.